edhe mirë se vini edhe këtë të premte në Cherry on Top. Jam shumë e lumtur vërtet dhe shumë falënderuese për gjitha komentet tuaja që kanë qenë vërtet të shumta në fakt. E vlerësoj shumë për të gjithë atë dashamirësinë që keni treguar ndaj meje që në nisje të këtij projekti të ri. Se sa do të dukemi kështu sikur ne thjesht bëjmë punën tonë, në fakt shohim me shumë vëmendje se si e sheh publiku të gjithë punën tonë. Dhe unë gjatë gjithë kësa jave kam që në fakt shumë emocionuar për të ditur çdo koment të mundshëm rreth këtij programi. Jam shumë falënderuese për të gjitha komplimentat tuaja, po ndërkohë mendova që në hyrje të zgjidhja disa prej komenteve tuaja dhe pse jo t'i përgjigjemi këtu. Të shohim pak komentet më të shumta që janë bërë për episodin e parë. Një qershi e kuqe, mos mbaj duart e barku se na fiksove tani. Në fakt dua të them që kam një të paktën 2 vite që i vë me shumë frikë duart në bark. Se në momentin që unë prek barkun tim me duar jam me njëherë shtatzan. Por jo, nuk jam shtatzan, më shifni me vëmendje. Më shifni me vëmendje, kam thënë, kam stërthën gjatë gjithë kohës këtë gjë. Nuk jam akoma shtatzan. Në momentin që do jem shtatzan, e sigurt është që do e tregoj se një lumturi kaq e madhe nuk mbahet dot vetëm për vete. Nuk jemi akoma, s'ka nevojë për kështu duart rokitjesh. Këto janë po. Këto ishin komentet më të shumta. Donaldin ftoi Aman, Donald Veshaj, Donaldin me çaj qershi, Donaldin e duan në Cherry on Top, Donaldin se dhe ai të kaftuar në Mëlër të Flas, Donaldi pasi edhe ai të ftoi tek Mëlër të Flas. Why not? Akoma. Ju doni që ta kemi Donaldin? Po. Do ta mendoj. Do bëj një diskutim në shtëpi, kështu gjëre gjatë, mbush mendjen se shumë i vështirë për të pranuar Donaldin, shumë i vështirë. Shohim diçka tjetër? Çfarë komenti? A moj Bora tani duke bërë si e dashur dhe si e ëmbël që të rret të ftuari duke ju bërë pyetje personale, ndërsa ti kaq vite karrierë, 2-3 intervista i ke o si ke? Unë kështu, a? Më dhe në duhet japë më shumë intervista se kaj sa kam dhënë, unë besoj që kam dhënë shumë intervista, njërë të kam folur shumë, kam dhënë për shumë intervista më lërë të flasë. Kam qënë tek se Luan Topi. Kam qënë edhe njërë tjetër të më lërë të flasë. Kaj që kam qënë, pas ka të drejtë, 2-3 intervista pas ka munë. Duhet i japë më shumë, ose unë iftoj të gjithë të ftuarit e mi të më pyesin për çfarë të duan në këtë program. Mund të jenë të lirë të gjithë ta bëjnë këtë. Ky koment i fundit që pashu vazhdon edhe shumë më tepër pastaj që janë këta njerëzit që bëjnë këto hartime të vështira se bëhesh kështu gjëra të tjera, nuk mendoj se vështiren, por ai shkon sa jam kaq e lumtur që bëj punën që dua. Jam gjithmonë e qeshur, as pak e vështirur në asgjë që bëj. Gjithsesi, ju kam thënë që në programin e parë qershia ambitort nuk do jem unë në këtë program, kështu që le të mos flasim për mua, po të flasim menjëherë me atë që do të vi tani sepse është një nga personazhet më dashur të publikut shqiptar. Ai është balerinë, është koreograf, ne e duam shumë sepse nuk e njohim vetëm për profesionin e tij, po e njohim shumë edhe nga ana personale se e kemi njohur brenda shtëpisë së Big Brother. Zonja dhe zotëri Ilir Shaqiri. Si jemi? Priti e ëmbël, ha? Jemi kështu të ëmbël shumë ne këtu, të presim me shumë ëmbëlsi. Faleminderit për ftesën. Ti në super formë si gjithmonë. Oh, faleminderit shumë. Jam u vuri re format. Ndërkohë që mua më thon mos kanë një formë tjetër këtej, por jo, akoma jo. Po merresh pak me baletin apo jo? Jo, fare tani jo. Prit se kemi punën tetor. Në tetor fillojnë të gjitha këto stërvitjet për baletin e për gjitha këto. Duke gërcyer, duke bërë diçka në TikTok. Mirë, nga këto kështu. Nga këto që kam përshtypjen ti do na vije një dysh aty direkt. Nga këto të vështira, se të janë vështira. Këto video kështu që tentojmë ne të kërcejmë. Ilirësia. Super mirë, gjithmonë lëvizje, sidomos nga janari e këndej themi, kam u thuar jashtëzakonisht shumë, jeta ime në Itali vazhdon
intensive. Mm-hmm. Jeta në Shqipëri gjithashtu shumë intensive, sepse po ndaj për këtë dua të flasim patjetër shumë gjatë. Ka kaq shumë vite ti ke je larguar nga Shqipëria që në vitin 92. 92, kur kam lindur unë, ti ke ikur. Okej. Okay. Sa i ri që jam. Që atër jeta jote është ndarë, Itali, Shqipëri, po asnjërën nuk lë më mbrapa, në të dyja jetët jetë njësoj aktiv. Jam në të dyja jetët shumë aktiv, në të dyja jetët paralele, themi midis Shqipërisë dhe Italisë, si edhe midis familjes time dhe familjes nënës dhe të babës, vazhdoj dhe gjithmonë i ndjek, i përkushtohem, sepse janë primar në atë që unë jam sot. Kështu që me shumë kënaqësi jetoj atë që është sot e kësaj dite vendi im, sepse meriton që të meriton që të jesh këtu sot, meriton që të ti dedikohesh, ti përkushtohesh sepse ka shumë për të bërë, mendoj. E vërtet, e vërtet. Gjithmonë me kokën pas, edhe kur shkon andej prit, Shqipëria ime dashur, sa do bëjmë gjëra të bukura gjithmonë bashkë. Pa diskutim. Deri në dhjetor të ka sjell në Shqipëri Dancing with the Stars, çdo javë, çdo javë, çdo javë. Po tani çfarë po të sjell kaq shpesh? Atëherë, sigurisht ka disa projekte, disa prej tyre të lidhura me atë që është themi kërcimi, po. Dhe që është dhe do jetë gjithmonë objektivi primar i jetës time, por një super projekt që unë e kam shumë për zemër dhe që do ndodhi në këtë godinë. Me si po presta dëgjoj. Magjike është ai që Lori Hoxha, Sara Hoxha, Ledion Liço e përqafuan me shumë përzemërsi, me shumë besim dhe që është yjet e diasporës shqiptare. Yjet shqiptare të diasporës është projekti më i ri nga Ilir Shajshiri edhe si ideator tani këtij projekti. Kjo ide mua më lindi themi duke jetuar në Itali atë që është etja për zbulim dhe për promovim që të rinjtë me origjinë shqiptare kanë. Mm-hmm. Dhe ne realisht jemi një popull që vlejmë. Këtë po e demonstrojmë shumë dhe shumë më mirë sot se sa dikur, ku do jemi. Dhe një familje ka që madhe si Top Media, i dedikohet këti, themi, qëllimi, këti objektivi. Një falenderim jashtëzakonshëm Fondacionit Dritan Hoxha, që gjithmonë përqafon atë që është ëndra e të rinjve, promovimi, zbulimi dhe sigurisht sjella e tyre në atë dhe. Kush është gjëja? Gjëja është që Iliri shkon sigurisht me një super cast artistësh në shumë kryeqytete të Evropës dhe jo vetëm, për të zbuluar dhe promovuar ata që janë talentet me ADN shqiptare. Me fjalë çdo njeri që ka një nën, që ka një baba, ose që ka lindur në Shqipëri dhe më vonë jeta e ka përplasur përtej kufive, do ketë shansin e jashtëzakonshëm që të prezantohet në të gjitha ato që janë gjinit e artit skenik, dhe të tregoj kush është, të tregoj vetveten dhe sa i Zoti është në atë që dëshiron të jetë një ditë. Ndoshta pse jo, ti edhe një figurë primare dhe pikërisht në Top Channel që do ta zbuloj dhe që këtu do bëhet një super finale me gjithë talente nga gjithë bota. Po talentet janë të gjitha fushave. Janë nga të gjitha fushat e artit skenik, me fjalë, këngë, recitim. Pra nuk kemi të bëjmë vetëm me baletin, se kur shohim ty themi ka diçka me baletin se s'bën. Jo. Çdo gjë që i përket skenës, skena është e juaja dhe mundohuni të bëni atë që dini. Mbusheni skenën. Sa më mirë, mbusheni skenën. Unë mendoj që projekti që së shpejti themi dhe fal ndihmës si jashtëzakonshme të Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, që e ka përkrahur, e ka përqafuar këtë projekt, do krijoj atë që është në një farë mënyre. Shqiptarët nuk është se vetëm largohet, shqiptarët edhe vinë në Shqipëri për të demonstruar ata që janë, për të shijuar vendin e tyre dhe pse jo, për të bërë protagonistë të këtij vendi një ditë. Kështu që unë mendoj rast më unik se ky nuk ka. Është një projekt shumë i bukur, vetëm mezi po pres. Dhe mezi pres dhe unë. Po, keni një kalendar tani për vendet ku do shkoni, kryeqytetet kur do jeni? Kan filluar aplikimet në Top Channel dhe realisht ka pasur shumë kërkesa, shumë prezantime. Në shumë, thash, fushat artit, dhe sigurisht ajo që është edhe partneria ime në gjithë këtë
rrugtim, themi, të momentit, që është Lady Aliko. Lady Aliko. Lady Aliko. Po. E jashtë zakonshme, na përputhe mendimet, si dy tironësat vjetër që jemi, dhe po mundohemi të krijojmë atë që është gjithë skenari i momentit, për atë që programi do jetë në të ardhmen. Nuk është e thjeshtë, do spostohemi në shumë kryeqytete dhe qytete, siç po thoja. Është shumë impenjative patjetër, por duhet i bëjmë thirrje të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen nëpër botë, të bëjnë aplikimet e tyre dhe të bëhen patjetër pjesë e këtij projekti që është vërtet shumë i bukur. Vërtet shumë i bukur. Do jetë një arenë talentesh shqiptare. Totalisht shqiptare. Unë mendoj që do godasi. Çfarë mund të ndodhë me të gjithë ta personazhet që do i afrojnë këtij projekti, edhe do bëhen pjesë e këtij projekti? Vështirësinë më të madhe kam përshtypjen do ta kem për të larguar pastaj nga Top Channel. Se mua më duhet si po shkele në Top Channel, vështirë se ikën më pastaj. Shumë vështirë. Shumë vështirë. Si e mendon ti? Më thua si ka qenë? Unë mendoj që magjia e këtij televizioni nuk do shumë fjalë për tu përshkruar, sepse është një televizion i cili unë që kam jetuar me Mediasetin për shumë vite, arrit bëj atë lloj krahasimi që çfarë duhet të ketë një televizion për të qenë i vlefshëm, për të qenë i cilësisë, për të qenë bashkohor. Këtu realisht është sikur të punosh Mediaset, punosh në një televizion tjetër evropian, ku çdo gjë, duke filluar që nga shoqërimi, që tek moderimi, është avangard. Është një standard i totalisht evropian. Prandajte me plotësinë se kemi përjetuar të gjithë këtë procesin. Edhe programet që Top Channel bën e demonstrojnë shumë qartë gjë, kështu që. Në vërtetë. Edhe suksesi flet vet. Patjetër. Bon folëm kështu tani se nuk e sigur jemi ulur këtu përballë njëri tjetrit edhe i bëjmë kështu shefin gjatë gjithë kohës. O sa mirë jemi ne këtu, ju që na shihni nga ande, afta dini sa mirë jemi ne këtu. Tani, pa tjetër që flasim për gjithë këto projekte që ti ke, po sa e vështirë është për ty të ruash të gjitha balansat, jeta në Shqipëri, jeta në Itali, familja, gjithë shka tjetër, si menaxhon të gjitha këto? Shumë e vështirë, unë zakonisht ndroj 4 deri në 5 aviona në javë, duke mos llogaritur trena, makina e bicikleta. Sigurisht dhe kurset e baletit marrin shumë kohë, familjen e jetoj për fat keq pak. A ka një ankesë për ty? Jo, nuk ka ankesa. Nuk besoj që jam njeri që mund të ankohet njeri. Jo, mendoj që mund të ankoheshin që duan të kalojnë akoma më shumë kohë me ty. Kjo mund të ishte një ndër ankesat. Por tani, njeriu kur don kohën e gjen për çdo lloj gjëje dhe nuk është koha në sasinë e saj që mbush jetën e dy personave, por cilësia, mendoj unë. Nuk duhet shumë kohë për të ndedhur mirë me njëri, ose për t'i dhënë shumë njëri jo. Por, di që Emily është super okej, sepse ka një, themi, karrierë për momentin të lidhur me Netflixin, e Italisë, sigurisht. Ona, tregom qik. Po gjiron, jo, sa po mbaroi me fjalë në onda që i thonë në programacion që ishte Diari 2, Diari 2 është një telefilm për teenager, shumë i suksesshëm, që Emily është protagoniste. Emily është një tren i punës, unë e thrasë që... Ka nga i gjanë. është një tren i punës, përse që e vogël realisht është rritur me këtë lloj mënyre të jetuari, të studiuari dhe pune. Në çdo intervistë sigurisht që vëmë në duke këto lëvizjet e tua, të shpeshta këto fluturimet me avion që i ke pafund e tjerë e tjerë, flasim për gjithë vështirësinë që përjeton ti vet. Po nuk e folur shpesht për vështirësinë që përjetojnë gocat e tua me mungesën tënde. Cilës mendon se i hyn më tepër në hak ose me cilën nga të dyja ndihesh pak më shumë fajtor, të themi? Po, fajtor unë ndjem me veten time, me asnjërin prej, as me Emanuelën, as me Emilin. Fajtor ndjem për atë që unë kam kërkuar nga jeta tim, dhe për fat keq, në thonjza, ai që kërkon dhe që është freelance, sepse unë punën e gjej vetë, nuk ma ofron askush, e krijoj, dhe në qëse nuk jam në lëvizjet vazhdushme, çdo ditë, çdo javë, çdo muaj,
Atëherë ndodha ajo që ti si artist vdes. Ilir, duket sikur i ke arritur të gjitha, të paktën në karrierën tënde, po një herë gjatë gjithë kohës aktiv, gjithmonë një hap më shumë, gjithmonë një hap më shumë. A ka diçka që thua duhet ta arrij patjetër edhe këtë? Diçka që ti e synon në karrierën tënde? Çfarë mund të ishte? Mund të ishte ajo që ndoshta prezantoja atë që dua të prezantoj, si puna jote. Yjet. Yjet po, po patjetër. Po jo yjet e Bigut, se atë ja kemi lënë Ledionit. Yjet e Ledionit janë, yjet e Dancing i ka mua. Yjet e diasporës, po yjet e Dancing i ti, yjet e Bigut i ka Ledioni, andar gjëra këtë botë. Po sikur për shembull të thoja, mund të ishte në ambicjet e tua që të drejtoje një institucion si Teatri i Operës dhe Baletit për shembull. E kam menduar. Un kam menaxhuar shumë institucione, shkolla baleti, kompaninë në Itali, baleti, flasim gjithmonë ajo që është zhanri im, por un mendoj që Teatri i Operës ka nevojë për shumë dedikim, ka nevojë për një person që është stabil në Tiranë, unë për momentin nuk mund ta ofroj një gjë të tillë dhe unë nuk mbaj kur mbi shpatulla atë që nuk mund ta mbaj dot të nesërmen. Mm-hmm. Më pëlqen që kur them po është po, kur them jo është jo. Kështu që po nëse do ta kishe ti në dorë të gjithë, mendon se do bëje më mirë se ç'është bërë deri tani? A këtë s'mund ta them pa e provuar. Mirë, ti i bën disa llogari edhe përpara se ta mendosh diçka, ta pranoj apo mos ta pranoj. Në rast se e pranoj, patjetër që duhet bëj diçka më mirë. Dakor, po në qoftë se duhet ta pranoja, duhet ta mendoja, edhe unë s'e kam menduar fare që. Po ti më the e kam menduar edhe këtë. Jo, nuk e kam menduar. Po vetë e kam menduar. Jo, nuk e kam, Miral, e kam menduar në momentin që do ishte një diçka që realisht do ta mendoja për të qenë, por duke u përgjigjur pyetjes tënde, ishte thjesht në kuptimin që e mendoj seriozisht kur dua ta bëj gjën. Por që po, sigurisht njeriu me ëndra jeton, sepse ëndrat janë ato që të mbajnë gjallë atë që është po, ego është jote profesionale. Jo, nuk është për momentin. Nuk është një nga ëndrat e tua. Po, sigurisht kur kanë qenë periudha që mund të kem menduar që oh, drejtori i teatrit të Europës. Jo. Ama se bukur ti ngullon tani. Jo. Mos thua jo. Ti je ti jo. Jam shumë okay për momentin. E di që je shumë okay, i mbushur plot. Pse jo? Pse mos ti je okay? Por kjo jeta jote mediatike patjetër që gjatë gjithë kohës ka sjell në vëmendjen e publikut me profesionin tënd, ke qenë gjithmonë një nga figurat më të dashur apo u bëre edhe më i prekshëm në momentin që u bëre pjesë e Big Brother VIP. Aty filluan edhe njerëzit komentonin pak më tepër, qoftë për jetën tënde personale, qoftë për shumë histori që ndave aty brenda asaj shtëpie, po edhe gjykimet e njerëzve fillojnë pastaj, po edhe komentuesit kanë mendimet e tyre për dhëm për gjithçka ndodh. Janë bërë disa lajme në fakt, patjetër, janë bërë disa lajme në fakt për këtë pjesë të rrugtimit tënde dhe do doja që ti shihnim edhe ti komentojmë edhe tani. Mundesh? Do na rikthesh të rikthejmë te këto situatat që kanë ngelur me pikpyetje. Jo, nuk do të çoj vetëm në Big Brother, unë mendoj që i kam sqaruar gjithë. Ja, për shembull, një nga lajmet që un kujtoi që u shpërndar shumë me njerëzit po e komentonin shumë, ishte Iliri put vajzën në buzë, shpërthein kritikat në rrjetet sociale. Mbaj mend që ti nuk reagove, nuk the asnjë përgjigje për këtë, përveç sa bëre edhe një tjetër video ku e puthi vajzën tënde në buzë si për të thënë që mua nuk më intereson fare se çfarë komentoni ju. Po, do ta puthja edhe në momentin para vdekjes, do vdisja i lumtur. Se jo. Kush nuk kupton dashurinë atërore midis një babai dhe vajzës tij, u mendoj që nuk është gjë tjetër veç se një njeri pa shpirt. Unë me Emilin kam një relacion, një dashuri që në momentin që ka lindur dhe flintet e gjoksi me vogël, dhe deri tek momentin kur unë do t'ja dërzoj dikuj tjetër prej dore, të jo? Mm-hmm. Por, si sa jo më thot, unë një ditë do gjej princin tim, po ti do jesh mbreti im gjithmonë. Unë mendoj që është e drejta një babaj dhe një vajze në gjitha mënyrat, në që ose i vjen naturale të japin një puthja stampo që quhet, se kjo është një puthja stampo. Mm-hmm. Në fjalë, janë dy persona që sigur puthesh në faqe, puthesh në buzë. Ndoshta për konceptin e shqiptarëve ose për ata që shqiptarëve themi që
nuk kuptojnë këtë gjë dhe janë të mbyllur, të varfër shpirtërisht. Dhe është një gjë te masa eksesive. Unë nuk i komentoj fare, prandaj nuk i komentova, sepse unë kam jetën time, unë kam dashurinë time, unë kam atë që është shpirti im dhe që është ajo, kështu që as më intereson fare. Nuk të kam prekur fare në atë periudhë, të gjitha këto komente. As Emili nuk e kam prekur fare gjithë kjo vëmendje mediatike që mori një situatë e tillë. Jo, nuk them, po e komentoj për herë të parë këtu në studion tënd, thjesht për respektin që kam për ty. Por ndryshe nuk do ta komentoj as tani. Sepse atë që ndjen zemra ime. Patjetër. Dhe vaj Ilir, në këtë emision, në këtë studio un kam dashur gjithmonë që të kemi këtë hapësirën e sigurt, edhe ku të gjithë të ftuarit të jenë këtu ulur me zë dhe me figurë për të sqaruar ato gjëra që kanë ngelur në publik, ndoshta edhe me një pikë pyetje shumë të madhe dhe pa dhënë sqarime shumë të mëdha. Është kjo hapësira jon këtu ku mund të diskutojmë lirshëm me njëri tjetrin për dhënë mendimet pa u gjykuar mes njëri tjetrit. Pastaj nëse publiku ka diçka për të thënë pas kësaj, sigurisht që nuk është më në dorën tonë. Absolutisht, jo, kemi zgjedhur të jemi figura publike dhe për këtë mendoj është e drejtë që njerëzit të gjykojnë, po jo të paragjykojnë. A vërtet? Kështu që kush ka tru gjykon dhe gjykon me tru. Kush paragjykon është problemi i tij. Mirë, do shohim edhe disa situata të tjera sepse nuk ka qenë vetëm ky lajm për ty shumë i komentuar, në Big Brother. Buja më e madhe. Kjo fotografia me të flokët kështu është një foto mbas peshkimit. Nga sa kam dal nga deti, themi, dhe prandaj shikoj se sa i çmendur. Titulli ka bër namin atëherë. Kam tradhuar gruan i Hirsha Qiri, thotë të gjitha në Big Brother. Ja ta lexoj unë. Ky ka qenë një nga lajmet që ka qarkulluar më së shumti, ndërkohë që ti ke qenë brenda shtëpisë së Big Brother. Sot kur kthehesh pas në kohë dhe e mendon të gjitha të situatës, mbaj mend, më duket atëherë edhe ke qenë jo ndoshta i penduar, po sikur kishe merakun, mos bashkëshortja ishte mërzitur nga kjo deklaratë. Unë kam shpjeguar një herë, nuk dua ti. Jo, pa dashur të shpjegojmë historinë. Ai e penduar për këtë deklaratë, do doje që nëse do kthehesh pas, mbase nuk duhet të thën fare gjithë kjo histori. Absolut, jo, nuk pendohem kur për gjërat që bëj. Sepse kur diçka bëhet, sepse ti don ta bësh. Dhe kjo që kam thënë, e kam thënë sepse doja që të ishte një lloj konfesionali, një lloj rrëfimi, që ajo shtëpi, për fat mirë ose për fat keq, të detyron të jesh shumë i hapur. Sepse ato brenda atyre mureve të gurta, e harron që je me kamera. Jo, kamerat unë nuk i kam llogaritur asnjëherë. E kam thënë këtë gjë për të bërë shembull, themi, në një farë mënyre, shembull që mos bëni këtë gjë. Kjo ishte gjë për dënuar vetveten, nuk e kam thënë as për të vantuar, as për të vënë grada vetvetes. E kam thënë thjesht si shembull që pa Emanuela vet. Ndodhin gjërat. Çfarë tha kur e dëgjoi publikisht të histori? Cila do ishte këshilla që do t'i jepte ajo përpara se ta thoje këtë histori? Thuaje që ti jesh i hapur apo of? Jo, sigurisht jo, mendoj. Jo. Po. Çtu desh. Çtu desh ka qenë, no? Çtu desh. Shohim dhe ndonjë gjë tjetër, kemi lajme të tjera që kanë bërë zhurmë të madhe për Ilirin. O, me Albin Akon, kanë qenë këto kunjat i mbajmë mend edhe unë gjatë periudhës së Dancing. Është si delpër, Ilir Shaqiri, këtë Albin Akos, kush jam unë, kush është ai? Kjo edhe kjo foto shumë e bukur. Unë me Albin kam punuar në Itali, në një trup baleti ka qenë si balerin, edhe unë dikur si koreograf, kështu që e njoh shumë mirë kush është dhe mje shumë mirë kush jam. Mendoj që atë që i kam thënë atëherë Albit, midis dy profesionistëve do të ketë respekt në ratë parë, dhe thjesht kuptoj që karrija ku ulej dhe rëndësia që ju dha, ndoshta e detyron të në thoj zanj, të ishte pak më sumbues, pak më intrigant, themi, për atë që ishte personazhi i tij. Po unë me Albin nuk kam asnjë lloj problemi, thashë e njoh dhe familjarisht, njoh gjithatë atë që është Albin Ako dhe enturazhi i tij familjar, përse për këtë baletë. Duket mua si e shoh unë nga jashtë të gjithë të marrëdhënie. Duke qenë se unë kam qenë edhe në shkollë baleti dhe unë them gjithmonë që balerinat janë
armiqt më të mëdhenj të njëri tjetrit. Atje lufta është më e madhe se në çdo fush tjetër. Ë? Kemi shumë ego, po luftojmë me brylla, me çdo lloj gjëje për të zënë atë. Është figurë këtu për publikun. Në shkollën e baletit mund të shkosh në klasë të 5. Atëherë bëhet konkursi i shkollës së baletit. Një sallë baleti është me levat që kërcejnë balerinat rreth rrotull, të gjitha levat. Dhe është një leve mesit që është ajo më e rëndësishmja. Dhe lufta fillon që në klasë të 5 se kush do jetë leva e mesit, që është vetëm një ai personi. Ti ke qenë aty? Jo, nuk kam qenë prandaj e lash. Te leva mesit. Prandaj e lash. Nuk kam qenë aty. Po mi, atëherë, po kape themi një levë të mesit në një tjetër drejtim, po, që është... Po, pa tjetër, ajo është të dojë partë gjithë fushë e jetës, vetëm të leva mesit, po s'pa të levën e mesit... Ajo leva mesit është arritja, janë grada dhe kërcimtarit. Po, kam për tymje, sa dojë që e themi me shakata, një kjo ndikon shumë në formimin e të gjitha tyre që futën në shkollë të baletit që në klasë të 5. Ta kjo egoja e madhe për të qënë pa tjetër më i mirë, se nuk ka vënd për 2, 3, 4, 5 të mirë. Duhet aji një i mirë. Një, dy. Tre, maksimumi. Që jo çdo kush që ka qenë në mes të levës, të ajo leva e mesit, ka qenë pasaj në mes të salës në rrjeshtin e parë. Ashtu, a? Po, sepse të ngrohesh është një gjë, të diskërcesh dhe tjesht të udhëqësh themi në sken të tjerët, është diçka tjetër. Me kë ka ndodhur kjo për shumë? Kush ka qenë në levë të mesit dhe pastaj nuk ishte? Të ndoshta Albinago. Nuk prisja ti që ka hyrë drejt për drejtë. Nuk e mbaj më mirë çfarë vendi kishte te leva Albi apo ishte anash në mes, po unë nuk mbaj mend Albin që të ketë qenë në një kërcimtar themi i rreshtit parë në skenë në opera. Megjithatë ti thua 2 deri në 3 mund të jenë patjetër shumë të mirë. Më thuaj 3 emra balerinë dhe koreograf shumë të mirë që janë akoma aktiv në Shqipëri. Shqiptar po themi. Balerin aktiv. Balerin ose koreograf? Okej. Okay. Sigurisht Adela Muçollari. Super balerin. Monumenti i kulturës. Kush është monumenti i kulturës? Kush është? Dioni. Ah, Dioni. Është gjithashtu një super balerin tjetër. Dhe një emër tjetër? Po me siguri Ambeta Toromani. Okej. Okay. Që shkëlqen sot kësaj dite në Itali. Edhe bravo i qofë, sepse arrin të mbajon top atë që është figura e saj. Vetë nuk e futet e kjo treshë. Jo, sepse unë nuk kërcej më. Po, mi e koreograf. Jam koreograf, po tjetër gjë është të bësh koreografi për tjerët, ose themi të bësh të kërcesh të tjerët, tjetër gjë është kërcesh vetë. Po, Kledi ka dhjën dhe përmëndja? Kledi është, nuk kërcen më. Me gjallë, bën edhe i koreografi të veda, super mësus, super koreograf, por prandaj nuk e futa në këtë, unë po fus në këtë kategori ata që kërcejnë sot e kësaj dite. Adela kërcen, Dioni kërcen, Ambeta shkërcen. Hajde, se më devijove pak, po ta shuaj. E lëmë kështu, shopim një lajm tjetër. Ilir Shaqiri, Jul Deda dhe Romeo do jenë finalistët e Big Brother VIP 3. E ke komentuar këtë sezon të Big Brother, ma dhe mbaj mund që në një moment të edhe që Romeo dhe Julin ishe si Iliri dhe Donaldi. Po, besoj se nuk ka dyshim për këtë gjë që kam thënë para se fillonte. Shenjë gjashmëri akoma? Juli, Romeo sigurisht janë finalist, pa tjetër, pa diskutim. Okay. Tani do jenë dytë fundit apo jo, presim këto dinamikat që ndodhin nga java një javë, se aty o zot në arrujt. Shenjë gjashmëri mes... Shere... Mes këti qifti të këti vitit dhe qiftit që keni shonë ju të dy në Big Brother 1? Po, ka shumë, ka. Qfar për shumë? Po, ka, Juli ka një lojftotësie dhe arsyetimi që mendoj në gjason pak ma të timin. Po, Romeo, qfar ka të njashme me Donaldi? Kurse Romeo, atër... Përveç panjës, sa të skime që a themi farë. Do të them diçka për Romeo, me që jam këtu dhe me që dua të respektoj, se okay. Më kam pyetur për këtë lloj gjëje shumë herë, por nuk kam dashur të pronuncohem. Romeo filloi si një Skoda, po që po kthehet në një Lamborghini. Këto puntatat e fundit ka marrë shumë hovë, themi në atë që duhet jetë Romeo. Ka rritur figurën e ti, ka rritur mënyrën e të qenit, ka rritur mënyrën e të folurit, të arsyetuarit,
sepse nuk filloj kështu. Kurse, ai tjetri... Kush është ai tjetri? Ai tjetri që ti e di shumë mirë kush është ai tjetri. Që kërcen më pak mirë se sa Romeo, se Romeo është më kërcimtar se Donaldi. Ke filluar tani vetëm Romeo po lavdron tani, atë tjetrin e harrove më duke. Jo, po prisë nuk e kam mbaruar. Donaldi duke u kthyer mbrapsh në atë që është kujtesa ime për debatet që kemi pasur, për ndjesitë që kemi përjetuar, e shikoj shumë të kompletuar. E shikoj shumë më lartë se sa Romeo. Shishe. Ka përshtypjen që ai sa ke ndenjur ti me Donaldin, edhe do parashikoje se çfarë përgjigjesh do jep te Donaldi ndërkohë që ti flisje. Çfarë mendon që do mendonte Donaldi për këto që po thua ti? Po, tani nëse do t'i vi mirë për vetveten, okay, nëse do t'i vi keq për vllain e vet. Prisa do ta marr në telefon ta pyes këtu. Çfarë mendon për këto që thot Ilir Shaqiri? Do ta marr këtu tani në telefon. Dëgjohet? Mos është duke bërë ndonjë piktur. Alo? Qa po bëdon? Ama, e që këtu po pikturoj? Po pikturoj? Po pikturoj? Ke shumë pun? Ke shumë pun? Ke shumë pun? Po varet, pëse që ke? A ke pun apo nuk ke pun? Pëse varet? Jo, nuk kam, s'kam. Nuk ke pun? Mirë, oke. Jo. Oke. E po hajde, bro. Zonja dhe zotrin, Donald Veshaj! Jo, ma jo! Po që shka pikur që nuk ka në për të unë? Që shka pikur? Që shka pikur? Mirë se na erdhët, Faleminderit shumë, faleminderit. Të ftoj të ulesh. Sa bukur që nga ti. Të ftoj të ulesh dhe të gatohesh. Si ulesim? Ju falenderoj shumë, si ulesim në pranë. Doni ta shikoni edhe një herë atë përqafimin që kemi bërë. Hajde. Do të ulem ti sepse këtë e kam atë anën. Anën time me Ilirin. Po. Çfarë kishte tani? Ju ka marr malli pse të jeni në koltuçë ulur me njërin tjetrin? Mom ka marr malli për Ilirin, pa lëm koltuçë pastaj që është akoma më mirë. Po. Tani pas në kohë. E di kush është problemi? Ha. Realisht kjo gjë, ha. Në qoftë se do bëj një All Stars. Mbaje këtu, ta diskutojmë pastaj. Ah, okay. Nëse do bëje kjo, do ta diskutojmë pastaj se kam shumë të rëndësishme ta di çfarë mendon ky për këtë. Çfarë po thua? Nëse kthehem prapë në Big Brother, kam shumë të rëndësishme për gjithë Donaldit, ne do kthehemi pas pak ka publicitet, pas pak do vazhdojmë biseda këtu.